Përkundër përtej emrave, përtej Albin Kurtit një në anën dhe Edi Ramës në anën tjetër, sepse në momentin kur lëshohemi me emra, kam përshtypjen sikur futemi në këtë militantizmin politik edhe përpjekjen për me vendosë se cila pal ka ma shumë drejt, cilë ma patriot e cilë është ma pak patriot. Ajo që ka duhet besoj na me reflektu si shëshni është se a jemi të e humë përpashin apo jo. Sot, 20 e sa vite pas shtirimit Kosovës, sa vite pas shpadhes e pavarësis, a jemi duke e humbë paqen, apo jemi duke e fitu, sepse shumë, shumë e rëndësishme. Ndoshta, edhe Palestina një dit do të fitoj lirin, por nuk e di se sa të t'i duhet kjo liri pas gjithë këtyre viteve humbje. Pra, ideja është sa po na zgjat procesi i mbajtjes peng të vetvetes Karshi Beogradit. Nuk e besoj që gjuha në cilën ne vazhdimisht të regojmë që Beogradi ka dëshirë me destabilizu Kosovën, ka qëllime me nda Kosovën, Beogradi është fashist, në ndihmon. Nuk e ndryshon kjo Beogradin edhe as nuk e bën dikë që nuk e di se çfarë është Beogradi, që ta di nga kjo moment. Se cili në Kosovë dhe në rajon edhe çdo kon e din qëllimit të Beogradit. Ideja është, a kemi politikan, a kemi politik, leadership, i cili nuk na përball neve çdo ditë me dëshirat e Vučićit, edhe nuk na shtin neve me pikë kafe me brengën se çka po menon sot Vučići, po na e gjon një zgjidhje se si dalim nga ky ankth dhe si e përfundojmë këtë procesin e përfundimit të shtetit Kosovës. Sepse sikur të ishte varë prej pranimit Beogradit, ne as nuk e kishim kriju QK-n, as nuk e kishim shpall pavarësinë, as nuk kishte ndodhur kur gjon Kosovë me pajtim Beogradit. Kush po na garanton tash që neve një ditë kam u pajtu Beogradit? Gradi, që na duhet me bë asociacionin edhe kena mu antarësu në KB. Asnjëherë nuk kam u pajtu Beogradi, me këta duhemi me jetu. Por vetëm duhemi me ditë, a kemi me mbështet politikan cilët çdo të mëngjes kanë me na mbajt me energjinë që këshin e tash Vučići ka me jena pru raketat që tu, ka me na bo që to që tu, apo po krijojnë noj politike cila na nxerë pikti ankthi. Pra jo se ka patur një trajektore tek për të me një varforme, për të mbrojtur edhe për të justifikuar atë çfarë është bërë më herët me këtë faqe. Nuk e përjashtoj Edi Ramën asnjëherë prej populizmave. Ka pas shumë momente edhe nuk e mendoj që është shembulli i demokratit që por sot në fjalim realisht pati të drejtë në kuptimin që energjia e politikës në Tiranë e Prishtinë çdo kund duhet të drejtohet drejt perëndimit dhe kërkimit të zgjidhjes atje. Sepse me idenë që Vučići po menon kështu, Vučići e ka ble Edi Ramën, Vučići i ka ble mediat në Kosovë, Vučići e ka ble Blerim Gashin, e Halil Matoshin, e Isan Asan Papën, atëherë na vetëm duhet të mëshu dhe me dalë nesër në luftë. Nëse është e vërtet që kjo që ka po na servohet prej militantëve aktual në publik, na nesër duhet me shpall luftën njerëz. A jeni të kuptuar, na jena të hinë luftë. Nëse është e vërtet tendenca që çdo kush në këtë vend koka i blen për Vučićit, edhe që na nuk kemi pështim për Vučićit, atëherë s'kemi nevojë me debatu, hajde pikapi marrë të po dalim po luftojmë. Po. Turki edhe ti po bjen çat Gracken ku po don Edi Rama me çit luftën fantome me. Nuk është fantoma, ajo është e vërtet asa papa. Nuk është fantoma ajo. Nuk ka fantoma ajo, jo, është e vërtet. A do me tregu kush e sponsorizon ata? Ti e din shumë mirë kush e sponsorizon atë gjuhë. Po sa për burra ajo. Kush ishin të parë që